Beschäftigt mich nicht so, wenn ich wieder hier da. Und ich habe so wieder so, wenn ich sie nachher tue. Meine Videos hier da, die haben meine Videos sehr gut und kalt super. Da war so, ja, besser. Se kommen da nie wieder. Tipp ist speziell, die haben zwischen den Kaisern nicht durch, haben geschaut. Zwischen den Kaisern nicht durch, Titel, die haben also so. Na, Paul, nicht so rot. Also, die haben viele mehr Pitonen, was hat sie so, da gehen nicht so rot. Die haben, ich kann, schon, nee, sie ist schon mit, aber Kate sagt, die gehen durch, da war los, ich kann Bote gehen. Und ich kann Kate dann mit Adresse, aber ich habe noch mal, wo ich kann der Gruppe, wenn es Pust ist. Dann muss ich auch alle Adresse, ne, Kate, wo Și mi-a zis că am să mă tot mă să ce tot să ceap cu Dion să scot ceap de curs, el de am zoi de mă tot tot ce ce e cum po ce to, mă tot am adresa zoi nu chiar. Po vezi că mi-a fallen de ultima să am tine ce jaga și cu tot mă fon leta. Zoi cum mi-a fallen de unul mai si jet, dar ce trebuie fond de am eu să nu tonă bani like video ne pnem nimeni eu. Pe cât video ne știu pe ce am tonă bani like, o să descat tietă de am tietă că tietă să nu gădi baș se cot ca ori. Po să imas minime teme cum volum tu. Edhe pse nuk është e cilë jam, kini me po vetë se është e kap me kopse edhe... Që dhe... E di se kjo kome ma që tjetër kone nuk përdu njëm e u pazu dhe iso ta pozicionej telefonin që të edhe me testu me këshu bashkë edhe me testu qa është në to. Djam për këtë video kësha du të në si gjithë bani 30 like, gjithë qysh 30 like mi u falen do t'ju në njëzë të cilë po nga dërgojnë dhe hota. Nëjësë vëmë shdo ditë për nashtë e kanë dërgu ku me diso, po tash njeve nga vina s'y e se dhe përsta i ko problemet e veta dhe nashtë nuk e mund me më thome me një dërgu, se nuk e mund me mërit bashkë sak me dotë, dhe pëse në Kosovë, për i Kosovës janë ollë këtë sene, po tash edhe këta kanë problemet e veta nuk e ditë jam. Qëtë me thonë bani 30 like, ju që në thonë edhe një komend, një falen dërgu, bani me i zemë ose me i sen, ka cëtë me kanë dërgu edhe kërë. Qëtë me thonë për pozicionej Shkoj! Ta shina rikëthy... Oke, ten ta shina rikëthy këtu në tavolinën tem që qeni ka shini që të i ku mjek e shtiva dhe më thaj shtiva pak ta stiran a si jo apë me pos vend edhe djem du mjo kalzu njëherë këtë unë veç pilon e rëshon të këtë a si jo apë me qejt edhe djem dyna me lizu këtë që kanë shku po pedi se e kanë shku pak ma dalash i dalash dhem po e kanë shku pak ma ketë se është e shku në që peshohëne dhe më thaj ku e kanë shti dhe rotën edhe po taluhet se Nëjë se s'ko ka olevish për e lëtyna që kanë shku këtu. Oke, kina këtu e përve diqka se të pëlqen, pëlqen shumë. Për të zohi me vizë djem, jetë. Krej edhe për mas diqka e kum po qëtu një ftyrë djem. Edhe je maj mirë jetë. Nga tine, dhe më zohi ka bo nga pip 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 tine. Oke, djem që që një ka shenë, në qatë ishtë të me thonë një ka shenë që është e kapt. Është tepër e kap në asi kopse, se s'pëdi që i të një shqipe, vish përdam kopse, djem se s'pëdi kështë të bashkëgjua, nëse e dini djem le në koment pusht, edhe është tepër e kap special për mës me mujt me qil, djem dhe më thonë, nështë ta këtë djole se nga ka dërgu nuk ka post qep me qil, nëj postero, se qapu djene, tani për me ditë se nuk është e qil, dhe më thonë është e kap, djem kështë nuk mundet më qil se shkyhe, dhe diska që këshene përshambo me qil që shtë është Qavo djede qile djem edhe në dëmëllo djede së është e qile. Oke djem, unë e qa du mjë thonë, halo pjanis, ju kësha lu thonë e bani 30 like djem, gjithë që ishtë ti fërët në rëjna për këto dhërota cilë përna bojnë. Shdo herë, fëllu me pëj tonë njëzë në jutua tonëve, pa mos djem nuk u di qa mjë thonë edhe pse në ashtë shumice nuk ju duke dhërot e mo dhe përshanë si këna posë dy pot dy gjusë, fëllu me pëj tonë është një rajë ty në djem edhe nuk më i thamë. Oke djem, unë përdu me qejt, unë përdu me shkyj që knej na i përdu me shkyj djem, asë jo se nga tini djem edhe njëherë, ledzene po është nga tini je maj miri jetë, dhe më thoi youtuber fëllim me shumë, diçka se të pëlqenë shumë për të zohin jetë. Oke djem, u kom paketim tjetër, po të zohin vishë ka hek piksoj, më paketimi tjetër, unë përdu me qejt që shtë, se nuk e di Afesesh, nejsem paketim pak i ka shku afesesh qa është, po atëzoj e ka ikpi paketimin se janë shkryjnë atë atë dhe zoj nuk ato është një qitë kërkujnë atë shka me më thotë anë i dzapë se është që aden kanë qepë nejtë privat përshamë zë sekret Oke dem, unë e për qili edhe që qini ka e shini dem është një shish Okej, vish du dem është më këshënë, se kejtë lami kam pi bëmik se vish këshënë Jine ka e shini dem është një shish Unë po du me nëzirë Gjem, nuk ko sen të mu, nuk ko është kovëla sen, hitë sen thotësh, kejtë thotësh, kejtë thotë djem është, e kina një shish paska shie që shpeshëh, në paska shie, kej, ko shie djem, në qatë me botash djem, në përshum është firmes, vistalizë një atë qëtë, juaj teq po dhe ka, juaj e teq dishka, qëne, kej, oke djem qatë me botash, në përdu me pozicionu telefonin, edhe me testu bashkë me juve
po staften edhe pse na sillim punu bashkë në fillim me to si jo se i kam ato tjetë, po ato janë pak pandushe edhe ta po vina djama po qëtë, i qesë më pak shi e temë ja përzi pak me të vetën edhe ta këshima po punë. Dhe më thot jam, shkojna vesh ta pozicionej telefonin ka ftyra jam. O, këtë janë tashin e rëkty këtu e po me kena një shishe, dhe më thot një shishe vogël, i kështu pak shi e temi një kashin edhe e kena lo pak mu mush, asy e djem se nuk pa qa qëmë batari, për sa me po test, zohë e ka mush, dhe më thot jam është sa një pëtët, nuk pa sa një ri, dhe më thot, dhe shka, së dhe jam kobëll, s'kopo kobëll e tina, dikon e lash, se të fush është djemë, është një kobëll e Samsungit dhe më thokë ty një asë gjosh e fatan cilë të din se sa ka e banë fokusem, po afese shë të ju dur më në përdu me lejës djemë nëse ja ku më durën ta këshirë djemë ja ku më durën ta është drita është pak e po djemë ok djemë, lejës shqini ka nëshin djemë është të punu te për fëtë. Po djem, kjo e koni të mirë, ose se është e vëgër. Po në vështë po do më imot dy tjera djem, është ti ma që tërë. Po oki djemi kina edhe tjera që këshëne, ata që të njuhin, e dim po njona, nëjse shia pak po ka delë për njonës nuk e di për cëllës, i kina edhe dy tjera, mu ka po këtu si koleksion i ty në shisha, po në vështë po do më imot shtë se po ma bojnë ma spode. E në djem të jam pak ma këmloja, dhe më thoj kina mesatorin edhe kina këtë modën. Kja dhe për shambull në gjep me shtik tonë, për shambull kja është kogja e honë edhe kja është tamane vëgë, për shambull e të bëmë eks ose ku të den njëri për qefë, nëjse ku të den për qefë shambull dhe me me dhe këto nuk ka problem edhe këtë tjetën, në më tomane me dhe këto nuk ka problem, po kja dhe më ku ka vëgë tozë, si i thujmë na shqiptot, ku ka e vëgë, unë është për shambull dhe me më është në gjep e nëzirë, më ne me dhe më bëmë eks ose ku të den, si shumë i se nënë se dalë gjithë me bëmë eks, më e nëzirë edhe për shambull me pi, ok, dhe më është t'i punu, vështë edhe një ku du me pavu. Edhe, nëjzi këta mo vëllëm se të më smëj thamë. Edhe o vëllë ka qëtë këgja si shumë. Ok, një më në qatë du më thonë, që të i pas ka, në më thonë arruve me o kalëzu e ko një led, për so ka duke qëtë, që të kajtë të ashtë, të kajtë të bodhë, një të bodhë e pas ka kajtë edhe, që të bajtë një më fukësem, nëse në alijen me bo fukësem. E kina që të, në shta duke drita, që shumë pak o të ju duke njëm për, që? Lejze, i një keshin. Ok, njëve kena një gjithë kuqe dhe të kalker e pat ku e testuva dhe më thonë për bateri dhe më thonë djem tipër ku ka e pështash me dykën në qmimi soj, dykën cilë dhe i 20 e mu zgabu fëshon e ku më lumtu pak dhe më thonë dhe më dhe i so më mush e ku më lumtu pak edhe so mundet më usil një një kësi shishe vëge unë e qatë du më thonë djem fëllë më pej tine apo tem se nuk po do me ta ok, nga tine djem fëllu me të në shëmë, djemi ka zemë ku posë adresën kej edhe ka punu djemë, dhe më thonë ka punu djemë se ka, o ko e shku në djemë, qka është në pakit të dhe më thonë pi pusës ku e kanë tregu o ko e shku me qa o konë to dhe më thonë po djemë anë e asyja pse e ku më vlo për pak ma dhenë dhe më thonë asyja djemë se tash jam jena me Ramazan edhe nuk u mujtë dhe më thonë me po teste, ku mujtë me po unboxing dhe më thonë të këtë videon edhe në më dhe nuk isha mujt me testu asyre se një nuk shumë edhe nuk isha mujt me testu dhe me thot bashkë një uve me po qysho ka punë nërë. Edhe për shtatë jam e këmë lopë dhe më lopë e sërë dhe iso boj fëto pak të vjetë e pak më dhemë por njëzë në qatë mjë shpëti që amë ju falin dhe rutinit në ashtë ta në kope të i kanë si që ta është në mujtë amë djemë se e ka po te për të modë si dikur është të dza nuk është sen po ne vlesej djemë si ku me di që ka me konë. Kam po se jep njës dhe më thonë njërë më ma bo dhe rote edhe fëllu me pitone. Si dhe gjuzë jem bëva ki kështim 10 euro se 15 euro se spedini që mem bëva ki dhe ma lije po është dhe më thonë njërë se ka qenë me ta bo një dhe rote me të falendru se si i përqenë si ju të berë. Ka po se jep jam i bo dhe rote. Unë e qatë më thonë njës, jini ma të mjetë, fëllu me pitone dhe ta që të keni bo dhe rote atyra dhe këtër. Ju duha krejt jini ma të mjetë vazhdeni me bo like, share, subscribe. Nuk i këm lipë kërkujt dhe shka, këm post shumë në për Instagram, ka thot za dërgëm adresën, numërin, ose adin për me mujt dikun me ta dërgu, adin për shumë me di ku me dërgu, dhe me thonë, këtë për shumë dhe ota, i tasë më ka shpiku që jam dyna me dërgu, po, vish më ka zënë, dhe me thonë, edhe, që a këtë jë në dhe, të shumë, nuk më i me thotë cilë, që është tek, fëllë me piton dhe djemës, njerëz dhe ju duat kejtve, ba një 3 like jam, ti falindrojnë në këta djemë, pa në kanë një zemë, në komendë, zhë të qysh,
Fillim i bitonit dhe madhë tjekun posë komente kanë thosë gjopë një fenomen, jo tjekun nuk është fenomen, edhe pse e të mishku në tekst, nuk është fenomen, dhe është i elastikin dhe më thashti i silikunit, edhe veç për mi ishu shtepizin, se kun posë në komente dza, nëso fenomen dhe më kanë shku, nuk odhjen fenomen, veç e kena bo një video pak ma në vijë piti edhe, dhe më thove se më ma ishu pak shtepizin. Qa du me fa djem pa një të rëvaj për këtë video, jef një minimi u për këtë video, nësë ju ka për që shisha djem, më një me blje dhe jo, veç kena të të rëtojtua dhe më thosht, gjese djem lujë që ti në është amant se, është e vëgjel edhe më një me më, ku deni me mua, dhe pse djem o këtë tja dhe një mu, po, kjo është ma e vëgjel edhe dhe për shumë djem që këshene, në fund, këshene, kjo është ma e hull, ta man, më dhe që në më thonë njëzit, bani 30 like, gjithë që 30 like, ti falindrojnë a këta njëzit, cëtë për në adegu në dohota. Ini matë mjetë, bani shirë, zëpse e komendit shirë, vëtja, peace out!